Horoskopi ditor, data 23 maj 2024, ju njohi me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 qeja zodiakale dhe për mos të humbur zhvillimet astrologjike dhe kuriozitetet, ju ftojmë të abonojni në kanalin tonë YouTube në Publial duke bërë subscribe. E nisi me shenjën e parë zodiakale, dashi. Neptuni do të influencoj së tepërmi tek jeta juaj sentimentale ditën e sotme dhe do të merrni disa vendime në çift, të cilat do t'i japin një tjetër drejtim jetës tuaj. Disa mund të kalojnë në një moment të tensionuar, ndërsa beqarët duhet bëjnë më tepër kujdes. Hëna do t'ju bëjë kërkues dhe do të kërkoni një shenjë perfekte. Nuk keni për të gjetur, sepse nëse tregoheni realist, kjo gjë nuk mund të ndodhë. Demi, gjatë kësaj dite, lidhja që keni krijuar do të përforcohet akoma dhe më shumë. Do të jeni joshës dhe partneri juaj do të ndihet mirë që ju ka në krah. Beqarët nga ana tjetër do t'ju kërkojnë pafund dhe do të kenë sukses. Gjithashtu do të keni dhe një situatë që nuk do të ndiheni vetëm. Binjakët, edhe pse lidhja juaj është shumë e rëndësishme, do të merrni pak më shumë kohë për veten dhe për familjen. I keni lënë pak pasdore kohët e fundit. Beqarët, edhe pse nuk janë në stilin e tyre, do të fillojnë aventura e ardhmja e të cilave nuk dihet as pak. Marsi do të influencojë me paratë. Gaforia, jeta juaj në çift do të jetë tensionuar pak dhe animuar. Mundohuni të ndreshni sa më parë, në të kundër situata mund të përkeqësohet më tepër. Tregoni pak tolerant dhe të kuptueshëm. Beqarët do t'i ndryshojë jeta totalisht. Luani, ata që janë çift do të jetë përkëdhelur nga yjet. Dita do të jetë animuar dhe e këndshme. Bëni kujdes dhe tregoni idealist dhe mos kritikoni më shumë se sa duhet. Ndonjëherë nuk duhet ta bëni këtë veprim. Virgjëresha, humori juaj do të ndryshojë gjatë kësaj dite dhe do të sjellë probleme me partnerin tuaj. Tregoni të kujdesshëm sepse përndryshe do të kaloni një ditë tepër të vështirë. Beqarët do të ndihen mirë. Peshoria, nuk do t'ju pëlqejë as pak detyrimi dhe i zakonshëm në jetën tuaj në çift. Do të kërkoni të provoni gjëra të reja të cilat do t'ju sjellin emocione. Kujdes mos tentoni të shikoni për dikë tjetër. Akrepi, marrëdhënia me partnerin do të jetë shumë e mirë, lërini pas rutina dhe provoni gjëra të reja së bashku. Do të ndiheni mirë dhe ky do të jetë një gabim tepër i madh. Shigjetari, për disa prej atyre që kanë një lidhje do të jetë vështirë dhe me probleme. Mos humbni asnjë moment komunikimi me partnerin. Beqarët do të jetë përgëdhelurit e yjeve të kësaj dite dhe në fakt do të jeni të kujdesshëm në raport me njerëzit. Britsjapi, projektet në çift do të jenë shumë të favorizuara gjatë kësaj dite. Shprehni secili mendimet që keni dhe vendoseni atë që ju intereson të dyve. Tregoni dhe më pak të ngrohtë për atë që keni në krah. Beqarët do të marrë një propozim. Ujori, duke qenë se planet nuk do të ecin në jetën tuaj në çift, pritet të jetë një ditë e bukur për pjesën e emocioneve të cilat ju mund t'i keni në dorë. Do të ndiheni me fat që keni partnerin pranë dhe ky do të jetë në faj të Saturnit dhe të takimeve. Peshqit, në planin sentimental do të keni probleme, mos të panikosni dhe qetësoni dhe të flisni më shumë me partnerin, vetëm kështu do të rivendosni klimën tuaj të ngrohtë. Beqarët duhet merren më shumë me çështjet e dashurisë.